Martiri shikues, për shëndetje. Do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Policia shqiptare ka nisur hetimet në lidhje me zhdukje në Shqipëri të ish arbitrit dhe sipërmarrësit italian David Pecorelli, nga i cili nuk ishte asnjë gjurm, që prej datës së 6 janar 2021, biznesmeni italian 45 vjeç kishte ardhur në Shqipëri për një udhëtim në disa zona të vendit, ku po shikonte mundësinë e zhvillimit të bizneseve, por makina e tij e marrë me qira në aeroport është gjetur e djegur me disa sende personale brenda. Biznesmeni italian Davido Pecorelli është dukur prej 13 ditësh në Shqipëri. Alarmi është vënë nga mediat italiane ditën e djeshme, disa ditë pasi mjeti që 45 vjeçari kishte marrë me qira, sapo kishte mbërritur në aeroportin e Rinasit, u gjeti shkurmbruar nga flakët në reps të Pukës. Biznesmeni kishte mbërritur në Shqipëri për të zgjeruar biznesin e tij dhe kishte zhvilluar takime në disa qytete të vendit, ku dhe kërkonte që të hapte zyra, por nuk dihet si ka përfunduar. Në sedilin e parë të mjetit tip Skoda janë gjetur dy eshtra, një orë dhe një telefon. Dyshohet si përkasin 45 vjeçarit për të analizuar nëse eshtrat i përkasin trupit të njeriu, janë sjellë për t'u analizuar në Tiranë, ndërsa nga Italia po vijojnë mostrat e ADN-së së familjarëve të tij për të bërë krahasimin. Partnerja e tij me origjinë shqiptare pretendon se Pecorelli kishte marrë për të shpenzuar në Shqipëri vetëm 400 euro dhe se në dinjitë së saj nuk ka pasur konflikt me askënd. Ajo gjithashtu konfirmon se partneri i saj i kishte premtuar punojësve të tij në Itali kthimin në datën 10 janar, disa ditë para se të zhdukej pa lënë gjurm. Gjithçka dihet është se 45 vjeçari ka udhëtuar nga Tirana në Vlorë, më pas ka shkuar në Shkodër dhe në Pukë, ku dhe është shënuar gjurma e fundit e tij. Bëhet me dije se biznesmeni po kthehej në hotel kur është djegur mjeti, por nuk dihet se si ka përfunduar fati i tij. Ndërkohë që ngjarja ka bërë bujë si në Shqipëri edhe në Itali, edhe pse ka kaluar 13 ditë, policia e Pukës ende nuk e ka ndarë se si është kur mjeti. Nuk e dal akoma rezultati i hetimeve nëse i është vënë flaka apo kapsuar ndonjë defekt teknik. Mjek dhe infermier të cilët janë në ball të luftës kundër COVID-19 kanë marrë deri tani dozën e parë të vaksinës Pfizer në Shqipëri. Në nisje të javës së dytë të vaksinimit, e cila ka vijuar sot me 42 mjek dhe infermier, personel shëndetësor në pavionet COVID në pediatri, ku trajtohen fëmijët e prekur me COVID-19, ka qenë e pranishme për inspektim dhe ministre e shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Sot ka nisur java e dytë e vaksinimit anti-Covid me personelin shëndetësor të pavionit Covid të pediatrisë, aty ku dhe po trajtohen fëmijët e prekur nga koronavirusi. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu ka ndjekur nga afër në Air Albania Stadium vaksinimin e personelit shëndetësor, nga ku deklaroi se do të vijohet me vaksinimin e kombinuar, sipas planit kombëtar të vaksinimit anti-Covid. Faleminderit shumë. Unë vaksinova. Po nga zemra me nga majt. Gota, shumë punë e mirë, faleminderit. Faleminderit, të mbështetin. Do e meritoni, edhe ne kishim prioritet maksimal që të gjithë mjekët e vijës parë të Covidve të vaksinoheshin sa më shpejt, se është gjithë gjë është çështje kohe. Se e bëjmë qefin, se zdim të bëjmë qefin, po janë fjalë për thona nga zëmra. Të kemi pas suport maksimal. Doktor, si dukemi? Jemi emocione, Fera. Si? Jemi emocione. Doktor Zavalani, e prisje që do vaksinoheshit kaj shpejt? Si e kështë? E kështë para shikur që më vonë, më thëmë drejtën, jo kaj shpejt. Sot në fakt, doktor Esha dhe gjithë ekipit të spitaleve COVID, është një ditë e bukur. Është një ditë e bukur se ne vijojmë me planin tonë të vaksinimit. Sot po vaksinohen 42 mjek infermier të spitalit COVID të pediatrisë. Për gjatë gjithë javës të shkuar, ku ne kemi filluar planin tonë të vaksinimit, me vaksinimin e mjekëve infermierve dhe një pjesë të epidemiologëve të Tiranës, Durrësit, Krujës dhe disa qyteteve përreth, kemi arritur që në total për vetë javën e parë të vaksinojmë së bashku me sot eksaktësisht 447 mjek, infermier, epidemiolog, të cilët janë në vijën e parë pra të ofrimit shërbimit. Ajo theksoi se vaksinimi do të vijojë duke u intensifikuar jo vetëm për personelin e spitaleve COVID, por edhe për linjën e parë të mjekëve në shërbimet e urgjencës dhe reanimacionit, si dhe vaksinimi kombinuar me të moshuarit të shtëpive të të moshuarve.
Nga ana tjetër, ashtu sikur se e kemi thënë, për katër spitalet COVID, vaksinimi po vijon dhe do të vazhdojë sipas planit të vaksinimit dhe sigurisht do të vijojmë duke intensifikuar vaksinimin, jo vetëm për sa I përket spitaleve COVID, por për të gjithë linjën e parë të mjekëve të infermierëve në shërbimet e urgjencave, në shërbimet e reanimacionit, për epidemiologët, për ato të cilët janë pra në vijën e parë të luftës me këtë armik të padukshëm. Profesoresha Gjorgjina Kuli dhe stafi pavionit COVID në pediatri u vaksinuan sot kundër COVID-19, si dhe enfermierë të spitaleve COVID. Ministra e Shëndetësisë falenderoi personelin shëndetësor për punën e bërë dhe sakrificën në këto muaj, duke theksuar se do të vijohet me vaksinimin e tyre për të qenë më të mbrojtur ndaj risku të infektimit nga COVID-19. Vion të jetë e rënd situata e COVID-19 në vendin tonë. Në Ministria Shëndetësisë bën me dije në komunikimin e përditshëm se situata është e rëndë I bën thirrje të gjithë qytetarëve që të marrin masa përndaluese anti-COVID. Në komunikimin e fundit me mediat, Ministria bën të ditur gjendjen aktuale në spitalet COVID. Ministria e Shëndetësisë përditësoi sot të dhënat e COVID-19 në vendin tonë në 24 orët e fundit. Rezulton se 4 qytetarë të infektuar e kanë humbur betejën me virusin, duke çuar tashmë në total numrin e viktimave që nga fillimi I pandemisë në 1281. Bëhet fjalë për një qytetar nga Durrësi, një qytetar nga Kavaja, një qytetar nga Rogozhina dhe një qytetar nga Mirdita të moshave 39 deri në 66 vjeç. Ndërkohë në 24 orët e fundit janë kryer 2343 testime, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 292 qytetar. Vatrat e infeksionit ka qenë Tirana e cila ka regjistruar në 24 orë 97 raste të reja infektimi, Fieri me 22 raste, Vlora me 19 raste, Durrësi dhe Lezhë me nga 11 raste dhe Kamza me 10 raste. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se situata në 4 spitalet COVID vijon e qëndrueshme, ku aktualisht po trajtohen 282 pacient, 25 janë në terapi intensive ndërsa 6 pacient janë të intubuar. Në 24 orët e fundit rezultojnë të shëruar plotësisht nga virusi edhe 417 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 40.870 që nga fillimi I epidemisë. Shqipëria ka aktualisht 25.831 vatra aktive të virusit, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 67.982. Instituti Kombëtar I Shëndetësisë Publike në Kosovë ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit një pacient I infektuar nuk ka mundur ta fitojë betejën me virusin, duke çuar tashmë në total numrin e viktimave që nga fillimi I pandemisë në 1411. Bëhet me dije se viktima e shënuar është një 74 vjeçar nga komuna e Ferizajit. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 1377 persona të dyshuar të prekur nga virusi, prej të cileve kanë rezultuar pozitiv 267 qytetar. Rastet pozitive janë nga komunat Prishtinë 56 raste, Podujeva 49 raste, Prizreni 27 raste, Gjilani me 23 raste, Peja 17 raste, Gjakova 15 raste, Mitrovica me 13 raste, Suhareka dhe Fushkosova me nga 11 raste e të tjerë. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 163 pacient, duke çuar kështu në total numrin e të shëruarve që nga nga fillimi I pandemisë në 29.432. Tashmë Kosova ka në total 56.118 raste pozitive me COVID-19, ndërsa vatra aktive të virusit aktualisht janë 5.275. Ecimet të tjera informacione, kërcënohet me jetë avokati mbrojtës I Emiliano Shullazit, Vladimir Meçe. Avokati I njohur ka marrë mesazh në telefonin e tij ku edhe I kërkoi që të hiqte dorën nga mbrojtja e akuzuarit për vrasje gjobvënje e grup kriminal. Policia e Tiranës ka filluar ndërkohë verifikimin lidhur me kërcënimin për të zbuluar se kush fshihet pas këtij mesazhi.
Në policinë e Tiranës kam bërritur një denoncim nga avokati Emiliano Shullazit Vladimir Meçe, i cili pretendon se shkërcënuar në celularin e tij, ai thot se kam bërritur një mesazh shkërcënues ku i thon të mos merret me kusuret e Shullazit për të shoh familjen e tij. Shiko familjen, mos u merr me hadhet dhe kusuret e Shullazit. Është ky mesazh i kërcënues. Policia e Tiranës ka filluar verifikimin lidhur me kërcënimin për të zbuluar se kush fshihet pas këtij mesazhi. Grupi Shullazit është duke u përballur me drejtinë e gjykatës apelit të posaçëm, pas që është dhunuar nga shkalla e parë për shtrëngim antë kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie kryer në bashkëpunim, kanosja për shkaktet e tyres në bashkëpunim, grupi strukturuar kriminal. Për një kushtit, banda Emiliano Shullazit, por edhe Arbiona Liko dhe Genci Balla janë të dhunuarit e parë që provojnë qelit e izolimit. Transferimi Emiliano Shullazit, Blerim Shullazit, Kilman Tudanit, Endrit Zelës dhe Endrit Qyqjes nga selit e zakonshme të vuajtjes së dënimit në atë të izolimit, sipas rregullave të reja në fuqi, pas deklaratës së drejtuesve më të lartë të shtetit për nisjen e regjimit 41 bis. Në nëntor të vitit 2018, gjykata e krimeve të rënda shpalli fajtor Emiliano Shullazin për përvetësim pasurie, kërcënim dhe grup të strukturuar kriminal dhe u dënua me 14 vite burg. Ish deputetja e Partisë Demokratike Oriola Pamburi ka takuar sot nga afër një çift të pensionistësh në kryeqytet, të cilët rrëfyen vështirësitë që kanë kaluar nga koronavirusi dhe barrën financiare. Qazim Noka tregon se ka marrë 80.000 lekë të vjetra dhe jetesën e siguron vetëm me pensionin e vet dhe të bashkëshortes që merr vetëm 70.000 lekë të vjetra. Çifti i pensionistëve Azbie Qazim Noka i ka rrëfyer ish deputetes së Partisë Demokratike Oriola Pamburi vështërsitë e luftës me pandeminë. Sipas tyre, deri tani nuk kanë asnjë ndihmë nga shteti. Noka i rrëfyeu ish deputetes se është detyruar të marrë borxh për vizitat dhe kurat e COVID-19. Sipas tij, e gjithë kura ka kushtuar rreth 5.000 euro, para të cilat i ka marrë borxh, pasi me pensionin nuk i siguron dot as jetesë normale, ndërsa nga shteti s'ka marrë asnjë ndihmë. Dhe prej 3 muajsh këtë vizitat që kanë qenë fillim e marim i këmë bërë privatisht. Kemi marrë lekë borqë me gjithë plakën. Njoni merë 70, tjetër 80.000 lekë pension. Po, sa ju ka kushtuar në total ilaçet që keni marrë ju dhe për zonjën për... Me të thonë të drejtën ka shku të 5 për pjetë. Sa 5? 5 milion. Dhe ku i keni gjetë këtoj, tati keni marrë borqë? Por zotën borqë... Gjithë të shteti nuk ka shumë fare për absolutisht, absolutisht nuk... Asë një paracetamol më të vogël nuk e kemi marrë për shtetit. Ndërkohë që pensionet tuaja, thati janë 70... 75 merë plaka, 80 marrë unë. Dhe kjo ka qenë kretë historie me oksigen. Me të në gjona, dhe me thonë, është bo shpia spital, ha? Spital. Gjithë shka në keni përbalu me lekta ju, ja? Gjithë morën me të një lekëshi. Me po është një thes, ha? Shifë. Një thes me analize që të gjitha janë, kanë kushtuar një malë në parë. Valë e kanë shku një malë, një malë. Bebe ata të dikën. Unë njerë, ja di, që që zotit ma që në ka falë jetën, ilaçet ja, ilaçet ja. Ilaçet i kena borë. I keni borxh. I keni borxh. Sot që keni lar akoma parat që keni shpenzuar. Absolutisht, absolutisht. Nuk na dalin çaj në blije. Logarit një pension në 70-150.000 lekë, që të bëjmë me 150? Jo më të përbalosh i lachet. More për çaj nuk del, jo për kafe, çaj, sigur të vjesht çaj. Dhe kjo ka qenë kredi, sori e për... Këtë ditë kemi qenë shpi, këtë pas njeri. Ju falenderoj shumë. Ju uroj shëndet. Vrasja në gusht të vitit 2012 e Gentian dhe Nezir Beqirit është një nga dosjet penale më të rëndësishme që kanë duar prokuroria e Elbasanit. Pas kthimit të çështjes për plotësimin në dhjetor të vitit 2020, gjyqtarja Enkelida Kapedani urdhëron prokurorinë të verifikojë vërtetësinë e thënieve të bashkëpunëtorëve të drejtësisë, Elvis Bardhi dhe rolin e vrasjes së Babe Bir, të personit tjetër të arrestuar Etjen Cani. Gjykata e Elbasanit ka urdhëruar prokurorinë të kryejë veprimet e reja hetimore në lidhje me vrasjen e Gentian dhe Nezir Beqirit në gusht të vitit 2012. Mes këtyre veprimeve është edhe marrja në pyetje e dy anëtarëve të ofisit Çapja. Pas kthimit të çështjes për plotësimin në dhjetor të 2020-s, gjyqtarja Enkelida Kapedani urdhëroi prokurorinë të verifikojë vërtetësinë e thënieve të bashkëpunëtorit të drejtësisë, Ervis Bardhi dhe rolin në vrasjen Babe Bir, të personit tjetër të arrestuar Etjen Cani. Gjykata ka caktuar 14 detyra për prokurorinë, duke kërkuar plotësimin e tyre brenda një afati 4 mujor. Mes 14 porosive që gjykata i cakton organit të prokurorisë, është pyetja e dy emrave të njohur në Elbasan, si Ardian Çapja dhe Florenc Çapja.
Ata duhet të pyten dhe të japin shpjegime mbi rolin dhe pozicionin që kanë pasur për ngjarjen e vrasjes brenda në shtëpi të Gentianit dhe Nezir Biçirit. Gjykata thekson se Emri Ardian Çapjes dhe Florenc Çapjes kanë dalë nga rrëfimi i bashkëpunëtorit të drejtësisë, i cili ka treguar se pikërisht këta dy persona kanë organizuar dhe financuar vrasjen e Gentian Biçirit në shenjë hartmarrje për vrasjen e Sokol Çapjes në dhjetor të 2005-s. Gjykata i kërkon prokurorisë të ballafaqojë këta dy persona me Ervis Bardhin dhe Etjen Canin. Gjykata kërkon dhe shpunimin e dosjeve, ku të pandehurit janë Ervis Bardhi dhe Tjen Seani, me shtetasin Olci Alias Jorgo Leko dhe Klajdi Dokoli të arestuar së fundmi si të përfshirë në vrasje. Një tjetër veprimi kërkuar nga gjykata është edhe pyetja e motrës së Gentian Beqirit dhe dy punojnësve të policisë në Elbasan, të cilët ditën e krimit kanë qenë me shërbim në ruajtjen e banesës së Beqirit. Atyre do të kërkohen sqarime nëse Ervis Bardhi hynte dhe dilte në shtëpinë e Gentian Beqirit, ku policia kishte vënë në ruajtje për shkak të masës sigurisë, arrest me burg në të cilën ndodhej viktima. I pandehuri Ervis Bardhi ka pretenduar se është takuar me Olsi Lekun, Etjen Canin, Klajdi Dokolin, Ardian Çapjan, Florenc Çapjan në Elbasan dhe në zonën e Krabës, ndërsa gjykata ka urdhëruar dhe një verifikim mbi personin që kanë fshirë numrin e shasisë së makinës që Ervis Bardhi dhe Olsi Leku përdorën për t'u larguar për vrasjes së Gentianit dhe Nezir Beqirit në Elbasan. Një person ka gjetur vdekje në Pogradec pasi shtëpia e tij është përfshirë nga zjarri. Ngjarja ndodhi rreth orës 06 të mëngjesit në fshatin Vërdov. Burimet zyrtare të policisë bëjnë me dije se zjarri kishte rënë një banesë në katin e dytë, në të cilën jetonte i vetëm shtetasi Nardi Xhekullari, 42 vjeç, i cili përpasoi ka gjetur vdekjen. 42 vjeçari Nardi Xhekullari ka ndruar jetë mëngjesin e sotëm pas një zjarri të rënë në shtëpinë ku ai banonte në fshatin Vërdov të Pogradecit. Shtëpia e djegur është përfshirë në flakët rreth orës 06 të mëngjesit. 42 vjeçari jetonte në katin e dytë të një ndërtese, e cila ishte e braktisur dhe e rënuar. 42 vjeçari vuante nga probleme të shëndetit mendor. Vllai i ndjerit ka thënë se kur është zhuar në mëngjes nga gruaja e tij, ka parë që dhoma e vllait ishte djegur komplet. Në pamundësi për të shpëtuar të vëllain, ai thotë se ka marrë fëmijët dhe kanë dalë nga shtëpia. Ka njoftuar punojësit e zjarfikses, të cilët kanë shkuar në këmp sepse rruga i kishte ngrirë prej doborës dhe makina e tyre rëshiste. Zjarri ka rënë fillimisht në katin e dytë të shtëpisë në cilën jetonte 42 vjeçari, i cili përpasoj ka gjetur vdekje pasi është asfiksuar. Vëllai i 42 vjeçarit dyshon se shkaki i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike, ndërkaq grupi hetimor dhe shërbimet e zjarfikses po vijojnë hetimet. Me datë 18/01/2021 rreth orës 06 në fshatin Vërdov Pogradec, ka rënë zjarr në një banesë në katin e dytë të së cilës jetonte i vetëm shtetasi me inicialet NX, 42 vjeç, i cili përpasoi ka gjetur vdekjen. Grupi hetimor dhe shërbimet e zjarfikses shkuan më njëherë në vend ngjarje, ku po punohet për të përcaktuar shkaqet e rënjes së zjarrit dhe zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, thotë më tej njoftimi i policisë. Skandali i publikuar pak ditë më parë ku në spitalin e Kavajës një 26 vjeçar vjillte bombulat e oksigjenit pa autorizimin e mjekëve dhe i shpërndante në banesat e njerëzve, është denoncuar nga vetë drejtoresha e spitalit dhe se spitali është shkaktuar një dëm i konsiderueshëm ekonomik. Gjykata e Kavajës ndaj me syr shtyllës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg. Gjykata e Kavajës vendosi masën arrest me burg ndaj shtetasit me ensyrë shtylla. Oksigjenisti i spitalit të Kavajës i akuzuar nga prokuroria se vodhi 24 bombula oksigjeni nga depoja e spitalit, duke ia dhënë të afërmve të personave të prekur me COVID-19. Vendimi për punonjësin e spitalit Kavajës marr të hënën nga gjykata e këtij qyteti, e cila pasi ka shurtuar dosjet me materialet hetimore dhe kërkesën e prokurorisë. Grupi i hetimit pak ditë më parë vendosi të ndryshojë akuzën me ensyrë shtyllës nga shpërdorimi i në vjedhje duke shpërdoruar detyrën. Para grupit hetimor me zyrë shtylla ka treguar se kam rreth 16 muaj që punoj në spitalin e Kavajës me detyrë oksigjenist. Kam marr bombula nga spitali dhe i kam dhënë banorëve të ndryshëm të Kavajës për shkak të nevojave që kanë pasur. Pasi si qytetar i Kavajës kisha njohje me ta. Un kam vepruar vetë, kam pasur kopje çelësi dhe nuk kam bashkëpunuar me ndonjë person tjetër dhe nuk kam njoftuar reprorët e mi për këto veprime që kam kryer. Gjithçka e kam bërë për humanizëm. Skandali është zbuluar nga drejtoresha e spitalit Kavajës
Kanadës, të cilës vartësit i kishin rekomanduar blerjen e bombullave të reja të oksigjenit, pasi nuk ishte në gjendje në magazin. Pas verifikimeve të para, titullarja ka zbuluar se bombullat e oksigjenit nuk ishin përdorur nga spitali dhe pas kontrollit fizik në magazin ka konfirmuar mungesën e tyre. Menjëherë policia ka vënë në vëzhgim oksigjenistin me ndsyrë shtylla, i cili ka rezultuar se i merrte pa leje bombullat e spitalit dhe u dërgonte në banesat e qytetarëve të prekur nga COVID-19 kundrejt pagesës. Do t'i cime të tjera informacione. Zëvëndës Kryeministri i Malit të Zi politikani shqiptar Dritan Abozovic ka reaguar pas arrestimit të kryetarit të komunës Ulqinit të Lorën Drekic. Me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, Abozovic ka thënë se qeveria është vendosur t'i jap fund të gjitha abuzimeve. Pesë persona përfshir kryetarin e komunës së Ulqinit, Lorën Drekic, janë vënë pranga në Mal të Zi me urdhër të prokurisë themelore të shtetit në Ulqin. Bëhet me dije se kryekomunari Ulqinit po hetohet për punësime partiake. Zëvendës kryeministri i Malit të Zi Dritan Abozovic ka reaguar pas arrestimit të kryetarit shqiptar të komunës së Ulqinit. Abozovic ka kërkuar që gjykata të lihet dhe të vendosë vetë, ndërsa ka shtuar se qeveria është vendosur të jap fund abuzimeve. Lejoni që gjykata të vendosë se si ata fituan në zgjedhje. Është qartë për qytetarët. Qeveria është vendosur të jap fund të gjitha abuzimeve, shkroi Abozovic në Twitter. Sipas mediave malazeze, Drekic u arrestua pasi dyshohet për punësime partiake. Bashkë me Nekrishin janë arrestuar dhe Saad Osmanovic, sekretari i sekretariatit për financat të komunës Ulqinit dhe shefi i bordit komunal të Partisë Demokratike të Socialistëve Ulqin, Mustafa Korona, sekretari i sekretariatit për shërbimet komunale dhe mbrojtjen e mjedisit, Saubi Mehmeti, drejtori i shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit, Milazi Mustafa, sekretari policisë komunale dhe ish-kryetari i asamblesë komunale të Ulqinit. Arrestimet janë bërë me urdhër të prokurisë themelore të shtetit në komunën e Ulqinit. Moti i keq dhe rreshje dobore, temperatura të ulta ka përfshirë Greqinë, duke bërë kështu që rajoni Atikës të njoftojë për mbyllje të shkollave në zonën e Europos, Sevillas, Gramatiko dhe Varnavas. Sipas mediave, guvernatori i rajonit ka thënë se do të mbyllen edhe më shumë shkolla. Mësohet se vetëm shkollat fillore dhe kopshtet janë të hapura. Moti i keq ka përfshirë Greqinë ndikuar nga stuhia polare Leandros, sidomos më ndikues se kjo stuhi është në Selanike deri në ishullin e Kretës. Në disa rrugë kombëtare policia ka pezulluar qarkullimin për shkak të trashësisë së borës, ndërsa në të tjera kërkon zinxhirët. Bora mbuloi gjithashtu Parisin, Brukselin dhe disa rajone të Gjermanisë Jugore. Fronti ftohtë atmosferik Leandros goditi Greqinë me rreshtje dobore nga Selaniku deri në Antik, ndërsa raportohet për temperatura polare edhe ndërprerje të energjisë elektrike në pjesën lindore të Selanikut. Në jug deri në Kretë priten erra të forta dhe shi që do të zgjasin deri të martën e ardhshme. Në lartinë e Antikës, Greqia qendrore dhe Peloponezit në disa rrugë automjetet mund të kalojnë vetëm me zinxhir, ndërsa në Atik policia ka ndaluar në mënyrë kategorike makinat të qarkullojnë dhe kamionët. Kufizimet e ngjashme të trafikut dhe masat e tjera janë shqyrtuar në një takim të gjerë të mbajtur me Ministrinë e Mbrojtjes së Qytetarëve. Në Greqinë Veriore pati rreshje të mëdha dobore, në Trikala dhe Kardista gjithashtu ka pasur rreshje të mëdha bore, ndërsa autoritetet janë në punë për pastrimin e rrugëve. Lamia, Nafpaktos dhe Agrinjo kanë kryesisht probleme me rrjetin rrugor rural. Moti i keq ka sill probleme edhe në perëndim të Europës, ku bora mbuloi kryeqytetin francez Parisin duke nxjerrë në rrugë mirëvet për të shijuar peizazhin deri në orën 16 kur hyn në fuqi ndarimi i qarkullimit. Bora gjithashtu mbuloi Brukselin. Autoritetet në vend lëshuan paralajmërime të rrepta për drejtuesit e automjeteve për shkak të rrugëve të rrezikshme në disa provinca. Rreshjet e mëdha të borës kanë shkaktuar probleme edhe në Gjermaninë Jugore. Ecime të tjera informacione do të kalojnë në zhvillimet nga bota. Zyrtarët e mbrojtjes amerikane kanë deklaruar se janë të shqetësuar se mund të ndodhi një sulm i brendshëm gjatë inaugurimit të presidentit të zgjedhur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, dhe kanë kërkuar që FBI-ja të kontrollojë 25,000 trupat e gardës kombëtare që do të vinë gjatë ceremonisë. Shtetet e Bashkuarat Amerikës janë në prag të inaugurimit të presidentit të ri Joe Biden, por situata në vend duket e acaruar. Paralajmërimet e FBI se ardhja e tij në pushtet do të pritej me protestat armatosura u konfirmua që të dielën. Godinat e legjislativit në Texas, Florida, Kalifornia dhe Michigan rritën prezencën policore deri për krahasve të presidentit në ikë Donald Trump, të cilët u buan me armë në krah kundër qeverisë. Disa nga adhuruesit e grupit ekstremist antiqeveritar folën për një revolucion.
Nuk duhet të kemi frikë të mbrojmë të drejtat tona kur na shkelen. Kudo dhe sado tirani këtë jetë regjimi ku jetojmë, duhet të çojmë dhe të luftojmë për liri. Këtë bën edhe pasardhësit tan. Mund të tremë nga pamja jashtme, por ne jemi këtu pajisisht, nuk po i prekim, as po i përdorim armët tona. Jemi këtu thjesht për treguar qeverisë se nuk ja kemi frikën dhe do të qëndrojmë asaj që ne mendojmë si të drejtë. Përballë tyre qëndronin dhe qytetarë të cilët nuk e kuptonin qëllimin e protestës dhe mbështetjen për republikanin Trump. Trumpi është një fashist, jo vetëm kaq, por ai ka përdorur influencën e tij në mënyrën se si u përhap opinioni për t'u shpërlar trurin simpatizantëve, ai sa ata e shohin si një zot. Më shumë se 25.000 trupa të gardës kombëtare janë duke siguruar edhe Washingtonin, ceremonia ku do të mbahet betimi i Bidenit para ditën e së mërkurës. Ekipi i tij ka kërkuar amerikanëve që të ndjekin ceremonialin nga televizioni dhe të shmangin udhëtimet drejt Kapitolit atë ditë për shkak edhe të pandemisë së COVID-19. Ndërsa Biden i pret të marrë zyrtarisht presidencën, ai ende nuk ka marrë urimin e pasardhësit të tij Trump, që vazhdon të pretendojë se i fitoi ai zgjedhjet e 3 nëntorit. Kryeministri italian Giuseppe Conte do të përballet gjatë ditës së sotme paradhomës së deputetëve. Kjo përmbajtje do të vi pas krizës qeveritare me largimin e Matteo Renzit dhe dorëheqjen e dy ministrave të Italia Viva. Kryeministri synon të sigurojë besimin për parlamentit në një kohë që vendi po përballet me një val të dytë të infeksioneve me COVID-19. Kjo do tjetë edhe jave e Giuseppe Contit pas krizës qeveritare të Matteo Renzit me dorëheqjen e dy ministrave të Italisë. Kryeministri synon të siguroj besimin e parlamentit në një kohë që vendi po përballet me një val të dytë të infeksionit me COVID-19. Conte gjatë ditës së sotme do të jetë para dhomës së deputetëve dhe këtu gjithçka duhet të shkojë normalisht. Pastaj të martën është rradha e Senatit dhe aty është edhe vendi ku pritet ndërlikime. Conte po kërkon mbështetjen e një grupi të ri, të cilët mund të zënë vendin e Renzianëve në shumicë deri në fund të legjislacionit, por UDC-ja tha jo dhe arritja e shumicës së nevojshme 161 duket ende shumë larg. Skenarët e mundshëm përveç një majorancë absolute të papritur të arritur në minutën e fundit janë dorëheqja e kryeministrit aktual dhe më pas presidentit i japi një mundësi të re për të krijuar një kabinet të ri. Megjithatë, presidenti i Republikës mund të hap konsultime me grupet kryesore të parlamentit për formimin e një ekzekutivi të ri të kryesuar nga një kryeministër tjetër. Në këtë rast, nuk përjashtohet mundësia e një qeverie të re të unitetit kombëtar ose teknik. Emri Mario Draghi, ish numri 1 i Bankës Qendrore Evropiane, do të dukej se ishte shumë i përshtatshëm për drejtuar Palazzo Chigi. Gjithashtu, ekziston mundësia e një riorganizimi të ekzekutivit, ku të gjitha palët mund të tërhiqen nga qendrimi aktual dhe rritjen e një pajtimi midis Renzit dhe Conte, i cili duket pa mundur deri më sot. Dhe skenari fundit, ai që është më i frikshëm në mes të një krize shëndetësore të papar, por që opozitës i pëlqen ai shumë, është mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme në qershor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe disa qeveri europiane kanë kërkuar lirimin e menjëhershëm të politikanit të opozitës Aleksej Navalni nga paraburgimi rus. Navalni, 44 vjeç, u arrestua nga policia me njëherë pas fluturimit të tij nga Gjermania, teksa zbarkoi në Moskë të dielën. Aktivisti po kthehej në vend pas 5 muajsh, por thuaj se u vra në një sulme agjent nervor, për të cilën ai i fajsoi autoritetet ruse, shkruajnë mediat botërore. Arestimi Aleksej Navalni, kritiku të presidentit të Rusis Vladimir Putin sa po kam rritur në tokën ruse dhe ka sjellë reagime të shumta nga SBA-ja dhe BE-ja, të cilët kërkojnë lirimin e menjëhershëm të tij. Shefi politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Joseph Borrell i bëri hëhon thirrjes së Navalni të lirohen. Autoritetet ruse duhet të respektojnë të drejtat e Aleksej Navalni dhe ta lirojnë menjëherë. Politizimi i gjyqësorit është i papranueshëm, shkroi Borrell në rrjetin social Twitter. Ministri i jashtme të Gjermanisë, Italisë dhe Francës gjithashtu kanë bërë thirrje për lirimin e menjëhershëm të Navalni. Rusia është e lidhur nga kushtetuta e saj dhe nga detyrimet ndërkombëtare ndaj parimi i shtetit të drejtës dhe mbrojtjes së drejtave civile, tha ditën e sotme në një deklaratë ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas. Arrestimi i Navalni gjatë mbrojtjes së tij në Rusi është një çështje shumë serioze e cila na shqetëson. Ne kërkojmë lirimin e tij të menjëhershëm dhe presim që të drejtat e tij të respektohen, shkroi ministri i jashtëm italian Luigi Di Maio në rrjetet sociale. Franca konsideron arrestimin Aleksej Navalni Rusi shumë shqetësuese. Në një deklaratë të dielën, ai u shpresë së bashku me partnerët e saj europian, ajo po ndjek situatën e tij me vigjilencë më të madhe dhe bën thirrje për lirimin e tij të menjëhershëm. Përveç Europës, reagime ka patur dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Këshilltari I presidencës së sjellur Joe Biden për sigurinë kombëtare ka dënuar ndalimin e Navalny. Navalny duhet lirohet më njëherë nga autoritetet e sulmit të egër mbi jetën e tij, duhet mbaj përgjegjësi, tha në Twitter. Këshilltari I arsyeshëm I sigurisë kombëtare të shtëpisë së bardhë të Bidenit. Sulmet e Kremlinit ndaj Navalny nuk janë thjesht një shkelet të drejtave të njerëzit, por një ofendim ndaj popullit rus që dëshiron të dëgjojë zëri tyre. Navalny është kthyer ditën e djeshme në Rusi, pasi kishte qëndruar për një kohë të gjatë në Gjermani, pasi gjatë një fluturimi nga Siberia në mos më 20 gusht, ra në koma dhe më njëherë është transferuar në Berlin me qëllim kurimin e tij. Sipas diagnostikimeve, kjo erdhi si pasojë një helmimi, për të cilën Navalny ka fajsuar Putinin. Të nderuar televizionistë, kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkëmirë takofshim.